Në një skenë festive e i relaksuar presidenti i vendit ka vendosur që të përgjigjet të gjitha pyetjeve të gazetarve që kishim për të. Në konferencën e fundvitit Hashim tha që i foli për një varkë çështje të rëndësishme për vendin, edhe për planet personale në karrierën e tij. Demarkacioni pa dyshim ishte temë diskutimi. Tha se dohet të i kalojnë këtë problem në bashkëpunim edhe me opozitën. Madje përmendi edhe korrigjimin e vijës kufitare nëse ekziston nevoja për këtë gjë. Natyrisht se edhe si vjet, unë jam me besim dhe shpresë fuqishme se do të ndohë liberalizimi vizave, por që të ndohë kjo, duhet të them shumë hapur, duhet të kalojnë çështjen e demarkacionit. Se Bashkimi Evropian nuk ndryshon ndërsa ne duhet të marrim vendimet tona. Tani varet nga ne, jo nga Bashkimi Evropian. Dhe këto e kemi e fatë edhe një 40 ditë. Për ndryshe, lësoj që do të paguajmë shëmim të madhë. Të gjithë, për shkak të moskalimit të demarkacionit. E përmendi UNESCO-n duke thënë se do të ketë angazhim për t'i përmbushur kërkesat shtesë të cilat kanë kërkuar ata. Dialogu tha se po hynë në fazën përfundimtare dhe se nuk ka përfundim tjetër përveç njohjes reciproke. Unë edhe në vizitën e fundit që kam zhvilluar në shtëpinë e bërë takimi që kam zhvilluar me zëvendës presidentin Pence, kam kërkuar një involvim me të drejt për drejt. Dhe është konfirmimi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do jenë në proces të involuar dhe do t'jenë beshtes fuqishëm. Një gjë duhet kemi të qartë. Kosova nuk është Siri mu angazhu gjitha këtër në ndërkombëtar global. Kosova që është i evropiane. Dhe e kultivimit e vlerave euroatlantike. Po për Kosovën, si që kanë fiksuar dhe takim me zëvendës presidentin Pence, është jetike për Kosovë që të kemi sigurinë dhe garancinë e suksesit e këtij procesi nga Washingtoni. Tha që zgjedhjen e presidentit me 2/3 e votave nuk e sheh si zgjidhje, pasi sipas tij kjo do të komplikonte më shumë situatën dhe vendi mund të futej në krizë. Kurse eri, kandidimin e tij edhe për një mandat të radhës e sheh si të pranueshëm e përjashtoi çdo mundësi tjetër të rikthimit në parti politike, qeveri apo kuvend, përveç në presidencë.